do të ketë ndryshime nga pala bullgare në Komisionin e Përbashkët Historik me Republikën e Maqedonisë së Veriut, deklaroi për televizionin kombëtar bullgar BNT profesori Angel Dimitrov, i cili është bashkëkryesuesi i Komisionit të Përbashkët Historik në mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ai thekson se komisionit nuk i bëhet presion dhe se kanë përvojë din çfarë të presin dhe se qasen me vëmendje dhe realizëm pa pritshmëri të veçanta. Kemi dy detyra kryesore, kontrollimi i librave të historisë për atë se si mësohet lënda. Ende jemi në mesjet, në lëndën që mësohet në shkollë fillore, ende nuk kemi arritur në atë që mësohet në shkollë të mesme, ndërsa punojmë më shumë se 3 vite. Gjithë kjo është për shkak të jogatishmërisë së kolegëve tanë të pranojnë se kemi histori të përbashkët, ndërsa kjo ka filluar në mesjet. Kjo i referohet bllokimit të ritmit normal të punës së komisionit dhe rezultatet e pakta të arritura. Kryeministri bulgar Kiril Petkov paralajmëroi se Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut përgatisin nderim të përbashkët në 150 vjetorin e lindjes së Gocës Dëlçevit. Kjo do thotë se shënimi për vjetorit të lindjes së Dëlçevit do të mbahet të premten më 4 shkurt. Goca Dëlçevi në një kohë të gjatë ka qenë temë bisedimeve në Komisionin e Përbashkët për çështje historike dhe arsimore, ndërsa antarët nuk arritën të harmonizojnë rekomandim të përbashkët. Deri tani komisioni ka rekomandim për nderim të përbashkët të 5 personaliteteve: Car Samuili, Kirili dhe Metodi, Klimenti dhe Naumi i Ohrit. Petkov për sëritje se ata nuk do t'i ndryshojnë antarët e pjesës të tyre të komisionit. Në ekipin Maqedonas, deri tani janë ndryshuar 2 antarë.